Ju në këtë studio e keni bërë me dije që ditën e parë vendimin për të mos garuar për kryetar bashkie, por të mbështesni të gjithë këshilltarët për të gjithë kandidatët për këshilltar bashkiak të Partisë Demokratike të Vulës, pra të zotit Enkeleda Libeaj. Tani unë jam shumë kurioze të di mendimin tuaj personal, zoti Vreto. Ju në takimet tuaja elektorale që zhvilloni, i kërkoni qytetarëve përveç votës për këshillat bashkiak, i kërkoni gjithashtu votë për kandidatin e Foltores, i cili rezultoi që kishte prej vitesh mbështetës i Partisë Socialiste të Auland Ballës e të tjerë me radhën e ndoqën fotot, apo kërkoni mbështetje për Mariglend Dishën? Pra, për kë kërkoni, kë doni ju si kryetar bashkie? Partia Demokratike në 2015-ën ka pasur një kandidat shkëlqyer, një mjek, Fadil Brazhka. Dhe ky kandidat i Foltores ka dalur me Partinë e Aleancës Popullore kundër Partisë Demokratike, pra ka kandiduar kundër Partisë Demokratike. Dhe demokratët të atij njeriu nuk kanë asnjë borxh për ta mbështetur. Por Partia Demokratike nuk mbështet as kandidatin e Partisë Socialiste Mariglend Dishën. Ne mbështesim thjesht listën e këshilltarëve që janë njerëz të nderuar, intelektual të fushave të ndryshme. Këdo Vreto, kryetar bashkie për bashkinë e Eli Brazhdit, këdoni ju? Absolutisht ne nuk do të votojmë asnjërin. Po si do rini, pa kryetar? Nuk mbështet kandidat të as të LSI-s, as të Partisë Socialiste. Partia Demokratike mbështet kandidonit vet. Pse nuk pranohet të kandidoje vet, me që nuk duhet as i PS-s, as i LSI-s? Unë kam pas nderin dhe respektin që të mesajin dhe diskursin tim të këti problemet a jak të studioja ju e nderuar. Dhe kam pas nderin hapur aty dhe gjej rastin që edhe në përmjet këti video mesajin që e kam për bashkëqytetarët e mi, t'ju falenderoj nga zemra juve. Por unë e kam shpjeguar pse nuk kandidova. Sepse një pjesë e madhe e demokratëve nuk po flas për diabolikët, po për flas njerëzit e ndershëm që kanë 33 vjet që punojnë dhe nuk përfitojnë, mendonin se unë do të jem plank prishësi.